Edi Rama. Kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta akuzoi kryeministrin Edi Rama se në prag të zgjedhjeve lokale po përpiqet të mashtrojë shqiptarët. Një ditë pasi qeveria miratoi shpërblimin prej 5000 lekësh për çdo pensionist, Meta theksoi se ky bonus nuk e zgjidh problematikën që ka krijuar qeveria në një dekadë, me thellimin e varfërisë sipas tij e rritjen e inflacionit. Vetëm disa javë përpara zgjedhjeve, pensionistëve u premtohen 5000 lekë të reja, që janë shpenzimet minimale të një jave, apo për ta përkthyer më thjesht çmimi i një thesi miell, apo në disa raste duke mos u mjaftuar as për të blerë ilaçet e muajit. Meta deklaroi se gjatë viteve 2005-2013 pensionet e qytetit u rritën deri në 70%, ndërsa gjatë qeverisë socialiste pensionet u rritën vetëm 22% në qytet e 28% në fshat. E sipas Ilir Metës, për këtë arsye, kryeministri Rama detyrohet të shkel kodin zgjedhor me premtime elektorale. Thyrja e kodit zgjedhor në mënyrë flagrante tregon vetë se dëshpërimin e tij, i cili i vën me shpatulla për muri për 10 vite, mashtrime, premtime të pambajtura dhe asnjë punë të bërë, është përpara gjykimit të popullit të grabitur dhe të vjedhur. Meta u ka bërë thirrje qytetarëve që të reagojnë me votë kundër qeverisë në datën 14 maj.